politikat ka mbështet? Të them të vërtetën, kjo është një projekt që nuk u bazuat e politikat që kërë. Por ama politika është ajo që do votoj nesër, është ajo që do mbështese reagimin qytetar. Unë besoj sepse Vjosa Parkomtar ja është në prag e të bërit. Që janë disa problematika dhe tjera. Nuk është se nuk kemi ndjerë, unë kam ndjerë interes nga ana politike. Mbështetje në këtë rast nuk e kishin nevojshme, po flas në relacion vetëm me veprën. Kur u arrit që të merrte vesh që po bëhet një punë e tillë, ne ja çdo gjë ishte në rrjedh. Jemi të mbështetur nga organizata si Henrich Boll Stiftung, ku jemi partner, pastaj nga River Watch, Eco Albania, Bashkimi Evropian, Europa House, bazuar në Tiranë, ambasada gjermane. Me gjithë këta, plus dhe me artistët, ideja ishte bashkimi i artistëve internacional dhe shqiptarë, sepse këtu nuk kemi, këtu pëndojnë disa gjerët në njëtë në kohë, plus që kjo e ardhja e disa artistëve të kryojt një projekt për Shqiprin. Kure ke vizituar Vjosën për herë të parë? Për herë të parë kam vizituar Vjosën për një viti. Për një viti? Për një viti kam marrë për herë të parë. Kur një projekt në artistik, e kam parë para se t'i kja nga Shqipëria. Po pra, në 93-shin e ke parë për herë të parë. Po nuk i kishim akoma, unë besoj se nuk i kishim akoma këtë vedien. Vedien që çfarë vlere ka edhe çfarë gjallërie ka. Për para një viti, gjë e bukur se nuk është se shkova e parë si turist, shkova me njërez që me të vërtet më folën për pasurinë e Vjosës, kaluam dy ditë vetëm ekspedit me shkenstarë, me njërës që janë duke mbrojt, dhe kur e shef në brëndësi, e kupton pak më shumë, se po të shofë si pajsaj ti, si një publik normal, e thua sa bukur. Për nuk e kupton. Qëfar të sulli si nostalgji? Si nostalgji? Në këtë kalim? Në këtë kalim, nostalgji. Me ato 93-shin? 93-shin. Kjo pavedia që kisha 93-shin, dhe kjo njohja ta një më mbrëndësi, dhe kjo pasuria që ne kemi dhe duhet të mbrojmë. Dhe kjo është një pasuri jo vetëm shqiptare, europiane, dhe ideja jonë me këtë vepër është të reprezentojmë Shqiprinë abroad. Pra edhe jashtë. Dhe jashtë, kjo është ideja. Jo të bëjmë shfaqje vetëm Shqipëri. Ideja është që ky mesazh të hapet internacionalisht. Qartë, do ketë projekt tjetër në vazhdim? Pa tjetër. Projekt i cili do jetë vetëm aktus, pra kur them aktus aktive për shëqërin, apo do kete dhe diçka artistike që do asilësh për qefin tënd, teatrin e operas dhe baletit, jo vetëm për Vjosën? Për shumë, veprën për para Vjosës, se kjo u bështë vegimet hashtëna, vepër shqiptare, e frëmëzuar komplet me njëtin kompozitor, dhe u bërë në Shqipëri, u bërë premier. Vetëm se... Ke një ëndër për këtur Shqipëri? Për të rikëthyër, ndoshta? Jo, ëndra është vazhdimësia. Nuk kam ëndra me arritje. Aktivizmi në qëfë se këtë bësh me njëri unë jashtë aktive. Êshtë aktive. Jo, ndoshta në kuptimin e si në Vjosë, si në projektin që patet në Vjosë, që aktivizmi është gogja dhe më i fort edhe projekti një kaut që tash më gjithë e dim. Pra në rrasë se themi Vjosa, që fardolloj vipër artistike, e lidhet direkte me aktivizmin për të mbrojtur Vjosën, në këtë aspekt. Po, doja, kjo, faktikisht titulli vërtet është aktus, dedikuar Vjosës, por Bresson është një ndër babate kinemas, dhe e i përshimu dhe shiste argumentin që në titull, dhe unë këtë rast kam bërt një të njëgjë. Argumenti, ja që në titull të e kupton që është për Vjosën, atëre automatikisht publiku nuk ka nevojt të kërkoj aty historira, ja është diçka me Vjosën. Dhe më thënë, kjo e Vjosës për mu është një teknik, kjo e vën në titull, që publiku të relacionohet në formë direkte, jo të rita kërkoj Vjosën aty. Ta shme kur ta kosh artist huaj, dhe të të pyesin se qëfar ka Shqipëria, do t'ja tregosh edhe Vjosën? Ja kam pasur tregu gjithmonë. Gjithmonë? Do është ajo Vjosën për pasurin tonë kulturale, artistike, natyrore, është gjithmonë në mbrojtër, s'kam se ta themun, edhe është dukshme. Mrekulli. Ne të falinderojmë shumë gënd, edhe të urojmë shumë sukses, i ftojmë pa tjetër që të gjithë që me datë 24 dhe 25 tetor të shkojnë në teatrin e operës dhe të baletit Aktus për Vjosën, një koreografi e Gentit që besojmë të dashijoni e do mërë një mesajet forda. Falinderojmë. Edhe mbarësi.